Ok. Un do t'iftoja edhe një herë në Duart Rokitet e juaj aty ku lukat me një pikë humore. Faleminderit shumë. Hajde. Shërbe. Hemoglobina. Kolegu më hongër shumë e pali dhe dishysh. Valla kolegu më thonë se tash mas Ramazanit po ha tepër. Qysh? Mas Ramazanit shumë po han. Po ha se të të mbetur s'kum hongër dhe niftor. Tash po më nura me ha. Që ti nuk pas ka ndalë kesh këtë. Kuna? E me të rëdej pas ka ndalë me të bajgore që po fort. Qysh ka ndalë urina? Shfan gjyre po më nëj. Qysh shfan gjyre më dhe? E kalë të shfan gjyre, qysh i ka ndalë vlo, qysh shfan gjyre. Që pak më nalë besë nuk pusho. Turbulune. Jo, jo, nuk ka kesh, jo, nuk ka kesh me pak investime këto ta bëj tip ta mos vajgore. Çfarë çfarë? Ngam, kur nis kisha besu, am besuar. Kur e pasha shpirtin e nonës, kur si mbo pra çfarë veç fart pa kish thy herë më bëa. Po thua? Po bre. Ka provojna? Ha? Ja pa gjore po bëj më shumë. Pasha shpirtin e nonës. Pse shkon kaq shumë laminati edhe butoksi në vitin 2018 kur kisha besu? Po e shoqëro koleg që shtandi po na ilaç ta butoka e sa i kanë dosi. Haj zon, haj se vesoja dham njënës dhe soke, hajtë të përjo se s'kem tima, hi ka një nejtë. Dhe këtë qënë të ati bëjë. Zhonë më zbaj gore të për joshtë ati thejsh të thej, a thejë në vetë, i ka nina, hajtë. Po ne jashtë kesh, po më këthynë. U të këthynë, valoj, në ma që të thejnë, se do në zezë të këthynë që ora. Po, valoj të këthynë. Ka ne. Po e më tërë? Po në nuk u prezentova, unë jëmë Teuta. Teuta, Teuta! Po e legë. Te ut, e çka kemi ndër kurtishin te ut? Çikat mizës. Ke sikuno ata dokni kështu. A çikat mizës. Hajde, mutër, hajde kena shtash një pasjeta hes. Ka dole, ka dole. Obi çu vjen nic të çpo vin mu fry. Pse kur ka? Po, ur çu vjen po. E ti, ti çka po të bëj? Une kam ardh kështu. Une po du mu bëj sikur çta vipat ton. Mu fry dhe une pak. Vallai ti motër pas ke nevojë mësh po pat pak një herë. Po kallzoj. Motër, ti pas ke nevojë mush pun pas pak se me qitru me bomë është për thyrë ajkon, na i dorësëm. Unë imi mjetra katerori sa ka të tonë ranë, për të kallë dhe drejtë. Pa ta kërzit një herë, që dinamit, valla. Po është kishin ata dinamit e kërzita une. E kolla. Po, kur të që u krejtë, valla, tap, tap, tesha të në dojnë manë. Që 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 vjeqë është të ka një humoriste në nada knaqë. Ti për jashtë ta motër është të ka pasienta, hajtë për jashtë. Ka dole, vre, ka dole. Mos e ki fjallën më falë për butoks? Po, dhe për qasë i shetë? E dërua shini, e një mirë, familjen, të vetësie. Po, kjo ka pa, klos kamë. Për shëndetje, zonja të vëta sieni, e ju jeni fenomenali, këni ardhë në një ordinancë fenomenali vetë të mordrani. Kjo ka ka famë klos, kolegë. Jo, klos, kjo ka ka salë, kolegë, salë e shëntarë dhe. E, po më në ka rongë kështu. Po, po, 99, djetë e fikria jo matë. Fikria ka vogën mirë. Po, po, mirë, po, mirë. Veç 99, e? Mirë. Po, 99. Ani, shka po dërë kështu me... Qështu, që une që ka vërë? Naj... Po, po, që qështu t'ju ka dhe? Qështu? Une një herë po du për juve, me më që fry një herë krejt. Më shfry? Po. E më ndi pak me mi fry. Pak buzë. Kusht t'i ka shpën pot buzë, po mënej, kusht t'i ka shpën. Pra me putha djallë në vlau të ka pos dit linjën e e kish pos një rëmoj së ngoj. Ti shpërdeja? Shumë që shëro, ke qenke. Edhe, hajtë të lësë, kërë oqa me shfa më abjeti po beshe me zbajgore. A bërë mjë të regu, doktor. One po du njëherë, ju mu me më që fry. Pa, shta një që fry. Krej, me më që fry, krej, krej, krej. Si që themi ne me të gëdhe. Se me fry, din kë. Kë për me fry është perfekt kë. E, ma ndi po du me mi fry. Po të këpoh, hëllohi. Që dy tri herë fry në atë. Fry me? Po, hëllohi. Po, hëllohi, shta një. Ma si që të më qëfryni mirë. Po, këtë qëfryni. Po, ma ndi po du me mi fryni. Pak buzë. Pak. Jo, pak po shumë. Pak mollzat. Hunën ata fryje, hunën pak më orë si kështu. Jo, jo. Si të drejtat e banderit, po pa pak. Jo, jo, po dua shumë të mirë, të bukur. Hunën, okej. Okay. Ju tha pak mollzat me ti fryni. Po, pak edhe pak dardhat. Po, edhe dardhat. E këto blerore sa me ti fshi këto? Po, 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 ka këtu ku ka nevojë. Mos tanin. Gam, këto spiti fryta se kulturësh ka mundësi më të shpërthy. Po, tash, jo deri më mirë, se jeni doktor. Ja, në ordinancën më të mirë, po të kallë drejt, edhe malisht ka kush ka 5000 euro. Po, ani, s'ka lidhje. Mfal, sikush po ki çefën bëu kështu më duk. A me t'kallë të drejtën? Po drejtë. Si kadri veseli, po duhu do kadri veseli. A të bojmë si fisni kisë mojni pak ma ofër jetin? Ja, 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 se shkën shumë silikon. Jeme të të maru silikon me këllitë, më zbajgore, e me shati me të nëreqe. E ndëruar vetëm urdhërojnë. Jo, jo, të mërmoni, duhet një farë me mush, a i alergji, a ki një alergji kështu? Valon, kom bolë, atë një plët shpine, kina me sene, prej os dhe një kej, kur gjës kryt botok se pas kam rana krejt kjo. Po, po, truni kështu bebe ka kvonë. Zënjush, më falë, po thojmë,
alergjin barna, për shembull me ta dhënë mjeksi, a del ndaj puçë, ja, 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 ma... ja, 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 ja. Ajo do të thotë. Kujtë çan? Ja, këtë. Po vaçin kaski alergji. Ja, ja, ja. Kep han? Tonat, tonat. Puder? Po, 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 po. Po. A ki kështu kur nolit rrima, a ki alergji kur t'vjen rrima u avë në sy kështu? Ja, ja. Jo, mirë. Mos e vetë a hanë e sense kjo, po shkjo. Na mune me bani të rrimin, ti më nëshmorë mas një ove, për shumë dhe me hymë. Kadar, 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 më falë pëse a nuk po bëjka soda, po së t'jem pregadit? Oj, motër, kjo është operacion ma i ronë, kom së në ti. Ska lidhje, nuk ka lidhje. Une e pregadit jom. A i trenirë katë me veti. Mirë, motër urë, në... A je gosti? Po, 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 vetë na një dritat. Vesh pak, të... Pare, ta i kime veti. Si njëri s'na ka orë, halë. Mirë. Jo, mirë është, ma. O, mirë, po. Po, se si njëri s'na ka orë dhe... Po, po, e, okej. Gëmë, kur të hymësh bë, hopa. Hopa! E, bravo. A bon, shë? Mirë është, shumë mirë, ha? Pa shë është jetin e nonsë, mirë është. E, na një dritat, hani. Mashu. Mashalla, jolla pas ke qa prejnë kolegë që ta është pëtkallë dhe drejt me maru dhe së gjukë. Pja jep? A, po, me pi, po, kolegë, me pi. Po, kolegë je pi tërë, po që ka i me pi këto? Kolegë, pasha zoti, po. Ku është jelë si të mleqë? Të vetë, që i të i kuni. Që jep, kape, që ato? Po, ty... He? Kolegë, 5 pisto? Mish, shor? Shor, 5 si 7. 7, përse mëve. Ty këqire që fa trup? Mirësht? A e zuni? Po, mdo këtë që i po. Hej! Mirësht? Mirësht? Qisha? A po nina? Po. Që që po? Jo, jo, kolegë, jo, kjo përnda shkam jam jam me musht, pi. 10. Ha? A e shkete 15. E, nanu, nanu. Ha? Kur të nëzaj në gjumim lëmë, nisë më sponarë. E s'me pijë, më së më shumë në po, familjen. Kolegë. Po më do këtë që u pije. U pije. Po më do këtë që u pije. Ku me të breqa jem motër medicinole, që u be motër moje shtashtë? Që motër moje shtashtë? Ti motër medicinole, që një mana pak, që një mana pak. Qashtë që u dhe ti motër që të moje shtë, ha, mirë është. Kolegë! Urda! Përshkojna me një premje, ska... jo shumë të fillë, jo shumë të fillë, një premje mitake, pilake, rupuke. Ma jep skalpurin. Për sa vjeqe të skalpirin? Ma jep skalpirin? Ka dalë me kolegë më së gut, ka dalë se pasha shpirtin e nonsë, të zdi të këna me mojë që të se pëtë këna shka ku, ku në unë. Pjesa, pjesa barkore ko ka shumë vjamore. Që pjesa barkore, pjesa barkore ko ka... Opa, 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 qile, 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 qile. Qirja maqinën e tesha, mrena. Kolek, gjaka? Gjak. Pret, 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 si anoli gjakun me digitrën. A ju nalë? Pa, me të kuqe nalë. Jo, jo, mu të mi anola? Rujtë janë olli mute. Mire, nale qëllë që të hongë. A ma që të gjithë shumë. Valla bre, paske hongë e beta hongë të drejë që i kryutë. Shtë me këto. Me këto. Ti që që të pjesë gjuja të nërë. Pre të nalë vishë pak kolegë. Shtërën leqin, kolegë, shtërën leqin, kolegë. Që ja dore nalë që të nërë sjetlën, heqa gjysën e nërë sjetlën, që ashtë? Opa, shkëmë. Mirë. Moje hëngë që është? A më shëllëm? Jo, jo, shumë shëllë ti kolegë. Rujtë vishë pak, ti hekëllën të sanë e qasë ko nevoj? Që i kuj pas ka dhe gjelëzi që të. Vala bre, pas ke kjetë, vala, po t'ka alëzëj, me të kope, me t'lu pas këtë bërë. Mërshallë, vasha zotin, gjithë ka pas ka qëre, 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 qëre. Po, shë fami kuj pas ka dhe ty teze. Të nejtë, dhe, hej, hej, të shtrikë, dhe më përja ti, për barë, ka me zëmën hajgare. Kolegë, në është o ka nërë, se fërë për të dhe. Kolegë, mirë, ama, ama gjithë ponen, ama gjithë ponen. Mere? E, shtash ka me kjepë si marigona. Ja, gruja jote, po kjo. Kështë mirë e për një. O, kolegë, ja ke pëzorën e trasht, ka me bakja. Pa budolli, ja ma shkallpirin edhe herë. Ola, këta, kjo ka pënu muatë në falë, kjesë pënin gjënohet, ka pënu me kjerë, kjo e menën që. Qashtu, nële muatër, qështu, ha? Mirë është, mashallah, qështë pas ke mujtë me tuës. Mirë është. Pasha zoti, mirë është. Mirë është. Bravo, kolegë. Ola, kina bosë, teksti, meksi, teksti. Kolegë, u kry. U kry. Qu? U jë, ka dalë. Qu, qu? A përshë që e kina prej teshat? Po? Në janë gjithë teshat e reja. Qemre, ka pe vesha, vesha i por tira? Ose deshka i të budol. Qështë, hajde vesha. Mirë, hajde vesha. Ej, qu, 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 qu. Oj, tuti, tutu. Oj, mam, po e mirë jam bo. Doktor, a jeni normal? Sa e mirë jam bo? Oh, no. Doktor, s'ke një bus? Pre, keni herë me dorë? Spojni. Hajt, provo shtu. Aj, non. Ha!
Kushkaj, kushkaj, kumbe, te ut, te ut. Doktor, është një prob, s'poj një bus. Mish pak, tuta, tuta, o mish pak, mish pak. O, zëta jeti, jo zëta, me qëtu durët kumbo. Që shpër një hesh? Shumë mirë, vete s'poj një bus. Po një na fenomenal jeti. S'poj një bus? S'poj një bus? Asune, po mënej, E që unë shu të i penove, nuk kam e shu të kujtosh, ta nga vanina i përtjini me qëre, i kam e share fërti atë, share fërti atë. O doktor, që ashtë problemi me bust? Shkoj një bust? O vëllojnë e fërtinita kërëm dushe. A po? Pashka zote, pa kolegë, o kolegë, kolegë, qupe? A shku në fërri? Qupe se lësheja pak zoshtu një bust dhe se s'ponin. Gëmë, motër, shkët e shpia, provojna një avdit bust. Nëse nuk kinin, hajde mas njove si alëshojna pak zove besë që kanë me të bo, më stanin. Hajde larinaj, hajde shkotash, hajde. Okej. Kolegë, a mi bëmbre dhe mujë por? A? Kolegë, a mi bëmbre dhe mujë por? Qasish ne? A kolegë? Që të fjeste të utës pëtë njështë ty. Hajde kolegë. Fjeste të utës pëtë njështë ty, që të pëtë njështë ty.